Përballja me qëndrimin e çekis ndaj Tiranës zyrtare shfaqet si sfidë e re për të në një kohë ku qeveria është përqendruar duke lobuar tek vendet skeptike për statusin e kandidatit, por përfaqësues të mazhorancës dhe opozitës shpresojnë që çekët të mos e çojnë deri në fund paralajmërimin për një veto nga ana e tyre për shkak të konfliktit mes qeverisë dhe kompanisë çeke të energjisë ÇEZ. Ajo është një kontratë që i nështrohet tashmë proceseve negocimit apo proceseve gjyqësore, në bazë të parashikimit që ka pasur kontrata dhe çështja e integrimit të Shqipërisë është një proces historik që ka kaluar dhe Çekia në këtë proces. Një vend që e njeh më së miri nevojën e vendeve që dolën nga komunizmi për ankorimin sa më të fortë në Bashkimin Evropian. Mendoj që nuk ka për të pasur një veto të tillë. Shqipëria meriton plotësisht marrjen e statusit. Vende si Serbia, Malezi, Maqedonia, kur kanë marrë statusin, absolutisht nuk kanë qenë në pozita më të mirë se ne. Kështu që ne duhet ta ndërmarrim këtë hap, por hapi tjetër i rëndësishëm është janë negociatat. Këto janë hapi i vërtet drejt Bashkimit Evropian dhe ne i kërkojmë qeverisë që të hedhë sa më shpejt atë hap, madje jemi të hapur për çdo bashkëpunim drejt arritjes sa më shpejt të hapjes negociatave. Të thash ka një kontest evropian solid, të qartë shprehur, i cili prevalon mbi besoj edhe mbi çështjet të cilat janë gjithsesi çështje kufizuara, të një karakteri të caktuar, që janë çështje midis shteteve dhe çështje të tilla në komunikim midis shteteve në rutinën e zakonshme ka, do të ketë dhe nuk do të mungojnë, ndërsa orientimi madh i Evropës bashkuar dhe qëllimeve të saj afatgjata është një gjë tjetër dhe besoj edhe zgjidhjet për Ballkanin ku bën pjesë dhe Shqipëria bëjnë pjesë në këto zgjidhje afatgjata. Komisioni Evropian rekomandoi për herë të tretë statusin për Shqipërinë si merit e arritjeve të qeverisë së shkuar dhe punës së treguar këta muaj në luftën kundër krimit të korrupsionit nga qeveria e re. Një rekomandim pa kushte dhe i vlerësuar nga një sër vendesh anëtare, të cilët gjithashtu duan të nxisin bllokun për t'i dhënë Shqipërisë statusin, si një sinjal që ritmi reformave të mos bjerë, po kështu do të konfirmohej dhe perspektiva e zgjerimit për vendet e tjera të rajonit.